Gjykata e posaçme ka dënuar me 5 vite burg Bledar Zenelin, i akuzuar për terrorizëm. Për shkak të gjykimit të shkurtuar, ai përfitoi ulje me 1/3, duke u dënuar përfundimisht me 3.4 vite burg. Me profesion murator, ai u arrestua me urdhër të prokurorisë së posaçme në bashkëpunim me antiterrorin në gusht të vitit të shkuar. Sipas SPAK, ndalimi i këtij shtetasi u bë pas një hetimi intensiv 2-vjeçar të kryer me metoda speciale të hetimit nga drejtoria e antiterrorit në drejtimin e prokurorisë së posaçme, ku dyshohej se nëpërmjet rrjeteve sociale dhe aplikacioneve të ndryshme Facebook, Twitter, Telegram, publikonte artikuj, materiale radikale ekstremiste propagandistike dhe statuse në mbështetje të Shtetit Islamik dhe kundra koalicionit global antiterrorizëm. Prokuroria ka akuzuar se ai në bashkëpunim me persona të tjerë të pa identifikuar për momentin, bënte postime publike nëpërmjet rrjeteve sociale duke shprehur simpati të hapur për sulmet terroriste, siç ishin ai ndodhur në datën 29 tetor 2020 në Nice të Francës, sulmi terrorist i ndodhur në Vienë, Austri në datën 2/11/2020 dhe për të tjera akte terroriste apo veprime radikale e ekstremiste. Këto postime i bënte në profilin e Lezi Ibrahimi në Facebook. Më herët, avokati i tij Sajmir Visha i tha se klienti i tij nuk ka bërë asgjë më shumë se vetëm publikimi i citateve të filozofëve apo teologëve islam.